E dim që të gjithë e keni qef, por këta persona nuk duhet kurse si ta konsumojnë këtë bim. Salatat me perime që përmbajnë gjethe çikoreje mund të jenë të hidhura, por mund të bëjnë mrekullira për mëlçin tuaj. Kjo bim ka vetin që mund të shkatëroj parazitët intensinal dhe rritjen e kandidës. Çaj me këtë bim, përveç se është mjaft i shishëm, mund t'ju kthejë oreksin pas ndonjë sëmundjeje të gjatë, duke mbajtur të shëndetshëm edhe stomakun tuaj njëkohësisht. Një produkt që mund ta konsumoni në këtë periudhë janë çikoret. Çikoret do të mund të konsumohen të zjera me vaj ulliri dhe limon në vaktin e drekës ose të darkës si pjatë shoqëruese. Një ushqim ideal për personat që janë mbi peshë, për personat që kanë yndyrnat e larta në gjak dhe për personat që vuajnë nga diabeti.